Në Kosovën e pas luftës së dytë botërore, pushteti sërb në vazhdimësi ushtronte dhunë dhe terror ndaj shqiptarëve. Në vitet e 80-ta, dhuna dhe presionet u bën të padurueshme. Kurgosjet politike, diskriminimi, vrasjet dhe përndjekja e atyre që kërkonin të drejtat njerëzore sa vinin e shtoheshin. Të përballur me këtë terror, në vitin 81, studentët organizuan protesta gjithpopullore kundër regjimit. Edhe këtyre protestave, regjimi i u kundërpërgjigj me dhunë të paparë. Vrasjet, burgosjet politike, terrori regjimit sërb, ushtuan edhe më shumë, por edhe bindja e shqiptarve për organizim më serioz për t'ju kundërvën pushtetit. Në vitin 89, populli sërish u ngrit në protesta masive, por reagimi regjimit ishte edhe më i egër. Të rinjë shqiptarë të rritur në ambient ku në vend të përrallave fëmijërore dëgjonin tregime vuajtjesh, burgosjesh e vrasjesh të shqiptarve, por edhe histori kreshnikësh e të rimës shqiptarë, tashmë e kishin të qartë se ky regjim nuk ka të ndalur pa u përgjigj me të njëjtën mënyrë. Si të gjithë të rinjë shqiptarë, këto ngjarje dhe zhvillime i varenin edhe Zahir Pajaziti, Hakif Zeynullahu dhe Edmond Hoxha. Zahir Pajaziti u lind në një familje bujare në fshatin Turiqic të Llapit në 1 nëntor të vitit 1962. Ishte fëmiu i 5 i prindrëve, Qerim Pajaziti dhe Fatime Pajaziti. Zahiri është rritë në odat e traditës shqiptare, ku pikrisht aty fillon edukimi i tij patriotik dhe atë dashuria për vendin e vetë. Zahiri, që në fëmijëri u rrit me frymat zetare nga baba i ti. Shkollën fillore kreu në fshatin e ti, kurse të mesmen, shkollën e policis, e regjistroj në vitin 1976 në Vushtri, ku mbaroj 2 vite. Nga aty e përjashtuan për shkak të përcaktimit të ti komtar. Pasi që kreu shkollën e mesme në Orlan, Zahiri në vitin 1981 fillon ndjekin e mësimeve në fakultetin filologjik të Universitetit të Prishtinës, drejtimin e gjuhës angleze. Po në këtë vit, a i vijon shërbimin ushtarak për 12 muaj dhe në vitin 1985 e vazhdonate dhe për 3 muaj në Beograd. Hakif Zeynullahu lind më 22 qershor të vitit 1962 në fshatin Ladovc të Podujevës. Shkollën fillore kreu në Ladovc, ndërsa shkollën e mesme në Podujev. U regjistrua në Fakultetin e Shkencave Natyrore Matematikore në Universitetin e Prishtinës. Në portretin e Hakif Zeynullahut mund të dallosh fare lehtësisht se i ka diçka të përbashkët me Zahir Pajazitin. Normalisht, ata janë një pedaj. Nga sytë e Hakif Zeynullahut burojnë mirësia dhe qetësia që të bën të ndjehesh gjithnjë i sigurt, edhe nëse ati do t'i duhej të sakrifikoj jetën e ti. Edmond Hoxha u lind më 10 tetor të vitit 1975 në Junik, nga baba Hysniu dhe nëna Nuria. Si vla pas 7 motrave, ishte gëzim shumë i madh, për lindjen e ti u gëzu edhe farefisi edhe gjithë kush. Në vitin 1994 u bë student në Fakultetin Juridik në Universitetin e Prishtinës, fjalë pak, por i vendosur. Fillim viteve 90-ta ishte paraqit nevoja e organizimeve të mirë fillta për rezistencë të armatosën në Kosovë. Si rjedhoj e kësaj edhe ne si grupë shokës, në vitin 1992, formuam një sitin ushtarak të njohur me emrin Shqiponjat. E menduam shumë thellë dhe erdhëm në përfundim që Kosova për të shiruar duhet me një forcë armatosë. Disa djemë nga gjithë rajonet e Kosovës shkuan në ushtrim ushtarak në Shqipëri, mesin e tyre ka qenë edhe Zahir Pajaziti. Zahiri ka arë me një grup nga Llapi, po në qënat grup kanë bë pjesë të gjitha viseve shqiptare, edhe nga Macedonia, po nga gjitha vendet e Kosovës, kanë qenë 52 vetë stërviti ushtarake në grupin e parë në Shqipëri. Zahiri ka qenë
pjesë e një grupi që ka marrë pjesë në ushtrime të cilat janë mbajtur në Feken dhe Surel të Tiranës. Po atëherë është vrejtë që në Zahirin dalojnë shumë cilësi. Vendosmeria, besimi dhe dëshira për të korë fitore. Pas përfundimeve të ushtrime ushtarake në Shqipëri, nga aprore tonë, morëm detyra që pas krimit tonë në Kosovë, të formoj bdheqet. Bisedën e parë që bëra me Zahirin, ai me një herë kërkoj nga unë për të më matur mua dhe për të parë se a isha në gjendje të përmboja gjithë fjole që i dhashur rreth asojna dhe sot duhet të bëjmë një aksion. Pregaditjet e aksioneve, kryesisht në kanë ndihmue Zahiri shumë, për arsye që ka pas një ri më të mëdha për strategjit ushtarake. Në vitin 1994, Zahiri doli në prit të liqeni i Batlavës që t'i bëj atentat Sredoje Radovicit të ashtu quajturit Cipiripi nga torturat e të cilit ishin në hall i tër rajoni i Lapit dhe Gollapit. Në këtë rast, dështoj pushka, fisheku, e jo dora e syri i Zahirit. Pe gjithë punve që jenë kryu në atë kohë, aksionet cilat jenë marë, gjithëherë konsultimet i kemi bo në nodën e bacës Sabit. Këtë grupi Lapit asë njësë nuk ka ndodhë që sështarë në shpiteme. Se në gjdo aksion, vishën aty, e kryshën aksionin, vishën në ladosën, vishën në shpiton, edhe rrishën e bëshën lafët gotej me gjithë. Gjithëherë fjallën kryesore ka pasë Zahiri për caqet e sulmeve të mundshme të okupatorit sërb. Gjithçka që është planifikuar, është planifikuar në një shtëpi. Në një shtëpi që për neve në atë kohë ka qenë shtëpi shtab. Dhe kjo ishte shtëpia e Hakim Zeinullahut. Gjithçka planifikuaj aty. Gjithçka nisej nga aty dhe gjithçka përfundon aty. Shtëpia e Sabit Zeinullahut, babaj të Hakifit, që nga vitin 1988 ishte bazë ushtarake ku strehuan luftëtarët e qetës së Llapit. Një ditë të nxjerë sonë prej sonëve na e thëmë sonë më largë shtu, me hrabë edhe të mushkoshat. Kër arra një automat, në i thëmë automat, pushka automatike, edhe disa bomë arra në tokë. I mora, i mshefa dhe bëjë gjo tuta për tyne, e i mshefa e kërërë në këshëm Hakifi ka dhova që të gjithë, tha më sprek të aty, pa thash më sprek të tëra onë, dhe pas ke mush, thash me atë sajnë, thash ku me morë në sonë. Pas daljes tonë në legalitet edhe pas daljes tonë jashtë vendit, Zahiri u marrë me njerës cilët kanë qenë ilegal në Kosovë me Hakifin për shtrejimin e tyne në përmes shokve. Veprimtarie e Zahir Pajazitit është shumë planëshe. Për pos veprimtaris ilegale, a ishte antari partijës parlamentare të Kosovës, antari këshilit për të drejtat e njerëzit në Besian, kryetari në këshilit komunal për financim, antari aksionit për pajtimin e gjaqeve, gjithashtu merrej me manifestime dhe aktivitete të shumta kulturore dhe sportive. Zahiri ishte edhe humanist. Më kujtohet një rast një turnir kur ishte ideja e tij që të organizohet, për arsye se një nxënëse shkollës së mesme vonte nga një smundje rënd. Kështu që është organizuar ai turnir dhe të gjitha thyrat që janë krijuar nga ai turnir janë dedikuar për vajzën për shërimin e saj. Un kam parë te Zahiri njeriu jo vetëm të ideve politike, por njeriu të konceptet një lufte qërimtare, strategun e një lufte qërimtare, i cili tër vetën e ti, tër personalitetin e ti, dhe tër rrethën cilin veprante, do t'ja kushton të
këti konceptit të luftës shlirimtare. Zahir Bajaziti ishte shumë i përkushtuar që të ndroj taktika, që të ndroj metoda dhe që të futemi në një formë të re të rezistencës, në rezistencë armatosur, dhe ka kërkuar që mundësisht të afrojmë do një pajisje. A i kishte bo dy prioritetet veta të skajshme nga cilat asnjëherë nuk zbrabës. E para ishte të legjitimoj vetë vetën dhe kolegët e ti para rinis, para njerëzve tashëm që po kryon në rrugë për me për u lirin. Dhe prioriteti i dytë është goditja e armikun me cilën të formë kohë që e letësan rrugën për me problemin. Filluan disa aksionet kryen, normalisht unë në moshën që e kisha isha pak i ri edhe ishte një përgjësi bukur e madhe dhe për mua. Zahiri i morë përgjësit edhe para prindit tem, më thonë që po e citoj që i tha në qëfë se para unë në burg, avni dhe tha s'ka me rohë dhe pa vrone, s'ka më rohë. Në periferit të qytetit të Pëdjevës, në atakue në Zahir Bajazitin, në pyet e aje i gatshëm që të veprojmë për këtë qështje. Në me gjithë qefë e pranovat për të bashkëpunim, më adhëroj një revollet tipit kalt 25 edhe më tha për hajtë qoftë. Në mesin e vitit 1993 dhe fillimet e vitit 1994 në Kosovë ndodhin zhvillime të një rëndësie të veçantë. Janë fillesat e strukturave ushtarake dhe të krijimit të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Gjatë shumë takimeve që kemi pas me komandantin Zahirin, shpesh jemi konsultue edhe për shtrirje të nisive guerile nivel të Kosovës. Ne lëvizja ilegale e kohës ne kishim krijuar disa grupe të mashtu të armatosura, kurse në mbledhjen e katërt përgjithshme e cila është mbajtur në fund të Korrikut të vitit 1993, ne kemi marrë vendim që ti bashkojmë të gjitha grupet armatosura që kishim gjithandaj Kosovës dhe ti rrekemi organizimit ushtarak në mënyrë që të fillojmë në formë të re të rezistencës dhe të nxitim luftën shlirimtare. Ne kemi arrit me Alin, Ale Ahmetin, që ta bëjmë kontaktin e parë në Kosovë, në përmes Najit Hasanit, ku Najiti është një me nofkën Abazi, duke pas dhe më në kontaktin me Alin, aje ka marrë edhe nofkën Abazi, kurse Zahiri ka marrë nofkën time, Ismeti, dhe jenë takuat e vërrezat në Prishtinë. Ishte ditë shtunë kur nga Zvicra më thiri Ismet Abdullahu dhe me porositi që të thiri Zahiri të bisedoj me të dhe delë të vorezat e Dragodonit të takuhet me një person me pseudonimin Abazi. Unë i thashtë se të morten vjen Zahiri dhe erë Zahiri të morten dhe njoftova dhe dulu takue me Abazi që ma vone këmë kuptu sa ishte Najit Hasani. Në qëshët vërrezave në kohën e mbramis, unë shkoj atje, ashtu si që ishim marrë vesh. Dhe në kohën e caktuar, vaj vjen, dhe unë nuk e nisha me emër, po e nisha vetëm si Ismet. Është kërkuar që grupi i cili veprante i pavarën dhe në krytë të cilit ishte Zahir Bajaziti, ti bashkoj strukturave të atë hershme të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Po ishte një takim, thuja që mund të them ishte vendimtar për të ardhmen tonë të përbashkët në organizimin tonë të shtrisë shtetërore të Kosovës.
Pas taklimit e vorrezat të Dragodonit, Zahiri na informoj se tani jemi lidh me grupin e Drenicës, që dishëm që ishte një grup që vëpërën të Drenicë. Dhe të premten e kishte lonë një kontakt me grupin e Drenicës, që në atë grup mori pjesë Recep Selimi, Zeladin Goshi, Sokol Bashota edhe Najt Hasani. Tani kontakti me Najtin dhe me shtabin e përgjithshëm, ka kriju një mundësi që të krijoj në atë kosht kriju edhe shtabi operativ, pjesët e cilit është ka qenë edhe Zahiri. Prurjet nga Llapi normalisht kanë qenë shumë domethënëse për ne, dhe vërtet, sa ma shpejt, aq ma mirë ka qenë për ne, për shkak që ne veprënim në Prishtinë. Në atë kohë kemë bësiduar me Najtin që në bashkangjitet njën nga shokët tonë me Anën Ismet, pa e ditur anën konkretët ti, kontakti parë në takimin e pasos me Ismetin, këtë razaj për Azitin, ka qenë shumë i veçantë. S'kemi mujtë mi u shmonë nga s'njëherë, edhe ga dëshmërisë që ndërimi ti karakterit shumë tipik Zahirit, dhe ga dëshmërisë ti të theksuar për të qenë ne të fokusuar më shumë në veprim, se sa në ato që ka e rrëthojnë në veprim, përgatitjet, apo rrëthanë tjera. Unë i prashtrova programet tona që i kishim, të ushtrisë lindërat Kosovës, dhe organizimin e tyne dhe pajtimin me formën e organizimit në ushtrinë qëllimtare të Kosovës. Dhe ky u pajtu që me angazhimin e vetë dhe me njerëzit që ai mund t'i përfaqësonte dhe kishtin përfaqësi, dhe ai të organizoj nën ushtrinë qëllimtare të Kosovës, tash e të mas ta kem një komandë, një shtab operativ dhe një veprim të vendimtar për të gjithë në nivel të Kosovës. Erdhëm në përfundim që kjo është pikrisht ajo organizata ushtarake e cila neve si një set i përgatitur për veprime specialistike ushtarake na përgjigjej plotësisht. Më 2 gusht 1996, Zahiri, komandant i shtabit operativ të UÇK-s zona operative Llapit, organizoi sulmet në stacionet e policisë sërbe në Podujev, Llapjas, Llabuç, Gallab dhe në Prishtinë, në lagjen e Muhaxherëve dhe në Kodër të Trimave. Në këtë organizim ishin ndarë në 6 grupe. Për sulmin në Podujev ishin caktuar Zahiri dhe Avni Ajeti Sokoli. Një prej aksionëve që muna me cikë që ishte ma, dhe është ma i mirë edhe që zdo të arraj kurë, dhe më thonë që e kryu me Zahirin, ishte sulmi i stacionit policisë në Podujev, edhe ai Zahiri më qëndraj mropa, faktikisht se unë e mura detyren për me sulmu me bum, ndërsa Zahiri të më mbulante me armën me automatik. Aksioni që kishte urdhëruar Zahir Pejazitit kishte pas suksesën 14 komunat vendet. Zahiri ishte vetë organizatori, vetë aksionisti. Hakifi ishte vetë planifikusi dhe vetë organizuesi veprimit deri në momentin e realizimit plot. Policët me zënë atë kohë që ishin duke vepruar në Llap vinë për ta marë Zahirin, për në kontroluar shtëpit dhe në maltretojnë në maj të vitit 96. Ishte në atë kohë Zahiri ishte me Akifin në Shqipëri, kishin shkuar me detyrat e caktuara. Për Zahirin ishte shumë e rëndë që në emër të tij të maltretohet familja, dhe ishte ardhë me qëllimin që këta polic të bëj sulmi ta, të azgjasoj me çdo kusht, edhe nuk shkoj larg me shokët e vet, filloj që Ciperipin ta përcjell. Shtabi qendror i UÇK-s hartoi planin që më 27 shtator 1996 të kryhen 2 atentate, një në Podujev dhe tjetri në Runik të Drenicës. Zahiri vendosi që atentatin ndaj Ciperipit ta kryente vet. Zahiri, Hakifi me shok
të nditën e kanë pritë Ciperipin në ditë qytetë, derin mërëmje, edhe nuk e kanë gjithë. Unë e të shëtit, rasisht e poshë një kafeqë. Edhe ka ora dikun mas dhejtëve, shkova në banesë. E poshë Zahirin, edhe i thashë, a ja falë sada? Jo, tha nuk ja falë, më tha, po nuk në ardhë. Thash, ish filan kafiqin, tha, më zbaj gore. Thash, jo, thash, ata të ish, tha, apo më qënë, thash, po të qëj. I ka morë ormët, dy bumë në gjep, kalashnikovi, nërma revolja, edhe e jena shku me makinë deri të spitali. Vetën 14 plumba, por Ciperipi edhe këtë herë shpëtoi, mirë po mbeti në karrocë për tërë jetën. Ky atentat pati jehon të madhe në tërë territorin e Kosovës. Na zakonisht meshëm pjesë ka dy pjesëtorë në Sulëm, në stacion. Mediat serbe dilshin, policia me komunikata që kanë marrë pjesë për mi 20 persona në Sulëm. Organizimin e gjitha punëve, jo veç nivel të lapit, për dhe nivel rajoneve tjera, e ka bo Zahiri bashkë me Hakifin. Në momentin kur na tjertë, pjestar tjertë, nuk kemi ditur se ku është Zahiri, Hakifi e ka diti vetë minjiri, në lapë, në gëllak, që ka ditë vend ndodhe në Zahiri të ka qenë Hakifi. Gjdo gjatë që ka qenë interes për organizimin atë hershëm, ne ka për cilë në përmes Hakif Zenullahut, i cili ka qenë pa dyshim krahu i djatht i tij nëse mund ta quaj ashtu. Zahirin e njeshin, e njen nga gjitha regionet, sepse kombati shkelte si në Prizren, si në Qelan, si në Mitrovic, njësaj. Që lidhet dhe komunikimi i Zahirit gjithmonë ka qenë një drejt për drejt me Luanin, Luana Radinajn dhe me shkëdzenin tonë. Zahiri ishte në rajonin tonë, gjatë asaj nata i ka vazhdu rrugën në Junik të Edmond Hoxha dhe në rejt keqe të këplaku që e qunim në natë ko. Rrugtimi i Edit në vitet 92-96 ishte shumë i shpesht Shqipëri-Kosovë. Shto që shtëpin që e keshim në Durrës dhe në Junik u bo pik transite për grumbullimin e materialeve dhe të personaliteteve. Edmondin e kom pas, e kom njoft më herët, sepse më ka kriju kushte lidet e mija që kom pasur me familjen e tyre, veçanërisht me Gjavitin, dhe kontaktet i kemi pas mbajtur në Shqipëri. Përveç që angazhimit të ti cilin ma ka treguar me Zahirin dhe njohjes e ti me te, ai ka luajt një rol të veçant në transportimin e mjeteve nga Shqipëria në Kosovë. Edmond Hoxhën e kam takuar një herë në Shqipëri, bashkë me vllajnët e Gjavitin, me Jashar Saliun, Bardhul Mamutin dhe disa shokët e tjerë, që kemi qëlluar aty e të mundi ishte djali ri dhe shumë i shkallë, shumë korpulent dhe shumë i përkushtuar që të futet në luftë. Andër e ka pas të regjistroj Akademinë në Shtarake, po përgaditëm të ke për Akademinë në Shtarake. Në kohën kur Miloševiqi solli në mënyrë strategjike serbët e Krajinës për rikolonizimin e Kosovës, në mesin e tyre kishte edhe shumë kriminal të rregjur,
një numër i madh i kolonëve ishin vendosur edhe në komunën e Podujevës. Zahiri planifikoi që të shkaktoj frikë kolonëve serb që të mos qëndrojnë në Kosovë. Ne të tregojmë se Ushtria Qendrore e Kosovës është një organizatë qlirimtare, është një organizatë që merr vendime, është një organizatë që është e gatshme të luftojë për qlirimin e Kosovës. Më 27 tetor 1996, Zahiri bashkë me Ilir Konushecin kareu një tjetër atentat. Në fshatin Surkish, ku mbetën të vrarë inspektori Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë, Miloš Nikolić dhe Dragan Rakić. Zahiri ka qenë një prej atyre vullnetarëve kur jenë plaguar në gusht, me 28 gusht të vitit 1996, në një akcion në që kemi ndërmarë celula e UÇK-s e zonës e 5, ku në një stacion i famkeq policor të pushtusit sërb, dhe ka qenë pikërisht Zahiri që ka shprej nga dishmëri që të me shpije në shërim në Shqipëri. Kështu që kemi orë të plaku i Shishmanit. Ku i kemë quë, dejmë kufi, tha plak, tha tokovani përshtatëshëm edhe shumë afër po mduket. Si e mësu me dojnë në përbjesht dragashit e të prezërin të anëjna e kem u thua ka dy dit deri si e ma frutu kufini. Prej atjeshit ma kalon e emnin plaku Zahiri edhe prej atjeshit ka vazhduhe ardhja e përcjelja e UÇK-s marmatim e me kualë. Ajo pikë pasaj, të cilën ne e kalon, Zahiri ka qenë pika o ka qenë baza jetike për UÇK-n. Në kohën kur Zahir Pajaziti shkoi për ta dërguar Qerim Kelmendin për shërim në Shqipëri, Hakif Zeynullahu, Ilir Konusheci, Edmond Hoxha, kryen atentatin ndaj Radivoje Papuviçit, rektori dhunshëm i Universitetit të Prishtinës, i cili përjashtoi studentët shqiptar nga objektet e tyre dhe ishte armik i përbetuar i popullit shqiptar. E takova krejt rastësisht tek xhamia që është në qendër të Prishtinës të Ullkryqi i kuvendit të Kosovës. Pasi folëm u përshëndetëm, po i them Zahir, nuk duhet që ti kështu në përqendër të Prishtinës. Ti e di kush je dhe do të truash. Mund të zihesh i gjallë. Ai po thot, gjysëm i busqeshur, por shumë i vendosur, tha, jo, tha, nuk zihem i gjallë, tha. Me Zahirin jam takuar me 28 janar 97 me banesën e tij në Topane. Në ora 10 dikon Ilir Konushevci, mergimi, ka ardh, ka ndalë të armatosur, janë kthyer dikon në ora 1. Kur kanë ardh, na kanë thënë mua dhe djalit mi Xhavitit që ju sa doni rini këtu, po një duat ju them, në qovë se policia vinë dhe në rrëthojnë këtu, e më kërkojnë muhe, Zahiri nuk bjeni gjallën dorë, po jo matë një punë të juve. Forcat në të kovë që po përjetan në goditjet më nga u dhejshë u shtrishin të orë Kosovës me gjithë ne që ishim ma fërti, kishin konsoliduar një plan operativ të asaj kohë ku burgasën mishë më të mirë të Zahir Pajazitit. Eti ka qenë shumë i shqetësuar, do të thonë ka ndryshuar disponimi i tij shumë më të madhe. Vike ko pas kohë të unë se ishim afer me banesë dhe e pyta, pse je ka që shqetësum, tha, a nuk po e din që po burgosën të rritë. Më 28 janar të vitit 1997, arrestohet Najt Hasani, koordinatori kryesor i ushtrisë qlirimtare të Kosovës. U takuam në një lokal në qytet të Podujevës dhe na njoftoi që disa shokë të organizatës i kanë arrestue dhe janë të marrë fushatë më gjerë për arrestime policia sërbe asaj kohë që ishe i saluam në Kosovë dhe prej neve kërkoj që të ndërpresim të gjitha aktivitetet deri sa stabilizohet gjendja. Edi në takova me 29 janar ishte me një shok,
Më bëri shumë përshtypje pse ai shok më i vjetër i Edit dhe e pyeta, kush është ky? Nuk më tregoi. Një shok, tha. Më 30 janar 1997, 2 ditë pas arrestimit të Naitit, u takuan Gjeladin Gashi, Sokol Bashota dhe Bistin Zogaj dhe vendosën që të ndrojnë metodën e punës dhe të informojnë Zahir Pajazitin dhe Recep Selimin për arrestimin e Naitit. Sokol Bashota u caktua që ta njoftoj Recep Selimin, ndërsa Bistin Zogaj Zahirin. Me 10-15 minuta ka thirë një telefonat e ka morë në telefonin e shpis, e banesës. Dhe ka njoftuar që do të takosh me një person në stacionin e autobusave. Ka orë, ka kezë në lohu dhe u shkua fillimisht të banesa, ku ka mendu që do të gjejë Zahirin. Dhe momenti kur se ka takua aty, e ka ditë veni ku ne mund t'jem. Dhe ka orë nga ora ne, derin 3:15 kemi qëndrua zbashku në po atë lokal. U bo ora për me vazhdu e ullëtimin. Zahiri ka thonë i lerë dhe shajep të duhet trenin Prishtin. Për arsye që na do t'kryjmë punë, do t'kthejmë ka Milosheva t'heshme dhe do t'kthejmë për lapë. Po atë ditë, do thot, me 31 janar, jemi takuar në ora 16 në stacionin e autobusave dhe jemi takuar në mesin në brendit të stacionit e autobusave dhe Zahir Pajazitit 2-3 hapa pa ju ofruar, ka filluar të ecë nga dalja e prapme e stacionit e autobusave, ku kemi zhvilluar një bisedë rreth 5 minuta. Ajo bisedë ka qenë biseda të cilën e kishim bërë në telefon, por kuptuar, tash ishte pa metaforë, ku i tregova Zahirës se Naiti është arrestuar, dhe në atë moment Zahiri ka ecë në drejtim të Biliqit apo Urës që është prapa stacionit të autobusit, kurse unë përmes stacionit të autobusit kam dalë në rrugën kryesore për të shkuar në spital që mundësisht të hyjë drejt edhe Naiti për ta kuptuar gjendjen e tij. Dhe posa kam dalë në rrugën kryesore, inspektorët serb më kanë arrestuar. Kishte kaluar ora 16:15 minuta. Ata e kishin vërejtur se po ndiqeshin. Qendra për informim të Kosovës në bazë të dëshmitarëve njofton se 2 nga 8 vrarit janë Hakif Zinullahu, 34 vjeç, nga fshati Ladovci Potijeves, dhe Zahir Pajaziti, veprimtari i Partisë Parlamentare, nga fshati Turiqici po kësaj komune. Njoftohet se policët, të cilët i kishin sjell të vrarët në spitalin e Prishtinës, kishin pohuar vetë se ata ishin vrarë nga policia. Rrethanat në cilat janë vrarë tre shqiptarët ende nuk dihen dhe policia e spitalit nuk kanë dhënë asnjë njoftim. Mirë po dëshmitarët pohojnë vetëm për të shtënat shumëta dhe për bllokimin e vendit ngjarjes nga policia deri ka mesnata e ditës së djeshme. Adrian Krasniqi, bashkëluftëtari Zahirit, në një letër dërguar vëllaut të tij Ilirit në Gjermani, shkruan: U vra Zahiri, u dhesi i shtabit qendror të UÇK-s, trimi i paepur dhe atentatori numër 1 në Kosovë. Ka qenë trim e shkuar trimit dhe trimërit e tij një ditë do të dalin sheshazi. Zahir Pajaziti i vran dhe Hakif Zinullahu. Mirë po, vllain tim i edin nuk e kanë përmend, i treti kanë thonë i pa identifikum. Burri më njëherë ka reagu që kjo është Edi. Ishte dita ma e rëndë për ushtrinë qlirimtare të Kosovës dhe në veçanti për se cilin pjestar të zonës operative të lopit. Ka qenë një humbje madhe për gjithë që kënë dhe për gjithë të Kosovën. Në ka shkaktua një dëmë të madhe kjo rëmbje tyne. Po do është një kohë për më reorganizu prapë. Dikon në mjesën e të nesëmen, ka Arlovi Hakifit të lokali lirë dhe nga ka njëftu për vrasjen e Zahir dhe Hakifit. Dhe në moment kër nga ka lejmru, ne jemi kanë të obligum dhe dëtyrum
të njoftojmë shokët e tjerë që ishin në për rajone ndryshme të Llapit dhe të Gollakut. Kur dulen, do më thonë, në për gazeta në shtyp, fotografia e Zahirit u binda që aj ishte Zahir Pajaziti që nuk njoftoj edhe a ditë me te. Erdhë dhije rëqikës katëria, në lemrë që e mra dhe ndërkohë, tha, a keni diqka me largu për i këtu, se unë e kumënu që i drëthëkum. Kjo për neve ka qenë goditje te për e rëndë, jo vetëm pse vëndja ka qenë e madhe, por në të njëtën kohë kjo goditje ka ndikuar që të ketë një rënje, qofë në zonë, qofë në nivel të Kosovës, të aktivizimit ose të akcioneve cilat janë bërë pa problem në bazë të vendimeve që janë marë. Ka qenë humbje vërtet e pazëvendësueshme, humbje Zahir Pajazitit, po ashtu Akifit dhe Edmundit. Por si do të thotë lufta vazhdoi, si qëllim edhe i Zahirit, si qëllim edhe Akifit dhe Edmundit, dhe lufta vazhdoi nga gjithë bashkëlëvtarët e tij deri në përfundimin e luftës. Ishte padyshim goditja më e rëndë e celulave të ushtrisë qendrore të Kosovës. E di se dikun kod gjatë ushtria shqiptare e Kosovës ka qenë e hetë detyrume të heshtë, nga se shumë njerës të organizuar në atë kohë u detyrume të praktisin venë në dalën qofë Shqipëni qofë në përënde. Bodhë fort jëmë konë pa mërzit. Thashë s'pas kanë pas asë në shëqë. Kërë morë aksionin mas 6 muajve, 7-ve, një aksion i parë të një në Kosovë, që atëherë pak jëm fërcu, thashtë ku ka metë dikush. Ma 31 janar 1997 ishte trokitja për luftë të hapur për liri. Dhimbja për rënjën e Zahir Pajazitit, Hakif Zeynullahut dhe Edmond Hoxhës, edhepse tronditi ushtrinë shlimimtare të Kosovës një kohë, shumë shpejt u shëndrua në motiv më tepër për të vazhduar në mënyrë edhe më masive rrugën e luftës për shlirim. Duke nderuar të gjithë burrat dhe gratë që bën sakrificat e mëdha për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për Kosovën. Nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Edhe si mërzitje, e di për shka për ka shku, së shku për shviteme, për shku për popull, për vatanë, e lërdi i pasin ata tretë, së sene o. Zahir Pajaziti ka qenë njëri nga komandantët më të fuqishëm, më të njohur, një prej organizatorëve më të spikatur dhe prej njerëzve më operus drejt për drejt në angazhimet e ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka qenë një nga udhëhecësit kryesorë të saj. Unë personalisht kom pa dy personalitetet shura të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Këta kanë qenë Zahir Pajaziti dhe Akif Zeynullahu. Virtytët të cilët i tregoj Zahiri, që nga takimi i parë, angazhimi i ti, pamja ti, vendosmëria ti, guximi i ti, ishin një nga themelët e një ndërtimit fuqishëm. Zahiri nuk e ka bashkan gjithu qëkasë. Po Zahir ka qenë vetë u qykoja. Ka qenë knasi të punohet
por edhe përgjegjësi e madhe me komandant Zaher Pajazitin. Prandaj emri Zaher Pajazitit i jep një fuqi, i jep një madhështi lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Nëse një rrugë ndiqet nga disa breza, kjo dhe të thotë se ajo rrugë jo vetëm është hapur, por edhe është shtruar. Duhet vetëm të ecësh në të dhe të bësh pak më tej se ata që shkuan.